jeni gjithë dëshmitarë në një veprimi në shkelje brutale të Institutit Zërvullinë e Shqipërisë. Pas akteve, qartazimi i fondit politik në një instrument gjoje drejtësisë re, i ngritur dhe i akuzuar që në fillimet kur është ndërtuar, po ndërtohet për të kapur dhe përdorur politikisht, pas asaj, në shkelje flagrante të institutit, SPAK-u dërgon policinë e shtetit, e cila në fakt është organ i zbatimit të ligjit dhe jo i urdhave politike, të Edi Ramës. Dërgon policinë e shtetit duke kërkuar ekzekutimin e një mase që kufizon lirinë e një deputeti të Republikës, zotit Sali Berisha, deputeti Parlamentit të Shqipërisë, kryetari Partisë Demokratike, kufizon lirinë e tij në kundërshtim me kushtetutën. Ju e dini shumë mirë, tashmë është praktik e konsoliduar kushtetuese e Parlamentit të Shqipërisë që prokuroria duhet kërkojë leje më parë nga kuvendi i cili duhet të jap autorizimin për jo vetëm për arrestin, por dhe çdo lloj mase tjetër kufizimi të lirisë të çdo shtetasi shqiptar që është deputet i Republikës. Neni 38 i kushtetutës përcakton lirinë absolute të cënueshme vetëm nëpërmjet një vendimi gjykate të shtetëve shqiptare që të lëvizin të lirë në çdo pjesë të territorit të Republikës. Urdhri për detyrim paraqitje të deputetit Sali Berisha kufizon pikërisht këtë liri kushtetuese. Po ashtu, në vendimin, me kërkesën e SPAK-ut në vendimin e gjykatës, në shkelje kushtetuese, përsëri kufizohet një drejtë tjetër kushtetuese. Përsëri në 38 është e drejta e çdo shtetit të Republikës së Shqipërisë që lirisht të dalë nga territori i Republikës së Shqipërisë. Sigurisht, nëse do të kishim një vendim gjykate për një shtetas të zakonshëm, kjo do të ishte mjaftueshme. Por neni 73 i kushtetutës detyron që në rast të arrestit apo çdo lloj kufizimi tjetër të në çdo formë të lirisë të një deputeti duhet kërkohet paraprakisht autorizimi i parlamentit. Ju jeni dëshmitarë që ne për një kohë të gjatë kemi kërkuar që me rastin Semir Tahirit që në fakt bën 5 vjetë, ne kërkuam që të ishte, për që parlamenti mos të është një gjykatë, por tashmë është një procedurë e konsoliduar dhe me ndryshimet rregullore të vendit dhe me rastet më të fundit, ku prokuroria për mas kufizimi lirie të një deputeti i është drejtuar fillimisht kuvendit. Kryetarja kuvendit ka detyrimin sipas një 115 të rregullore të kuvendit që të njoftoj deputetin dhe të rast komisionin e rregullore të mandatit dhe imunitetit. I caktohet data dhe jepet dokumentacioni deputetit për katës dhe vetëm më pas nga të bëjë shqyrtimet dhe parlament mund të procedosh në tërë. Prokuroria dhe gjykata ka shpjeguar kushtetutën në mënyrë të drejtë për drejtë të qëllimshme me fond politik për të krijuar atë show politike dhe dhe por në çdo rast kjo është shkelje brutale e një dispozite kushtetuese që edhe sikur të vendos Edi Rama të bëjë çdo doj me deputetët e tij, ky është imuniteti i Parlamentit të Shqipërisë dhe kjo është qartazi një zulm i hapur kundër opozitës. Në momentin që ka marrë vendim që të bëjë të gjitha hapat për të rivendosur të drejtat kushtetuese të saj në mbrojtje të përfaqësimit të drejtës shqiptarëve, për të dhëra, për të tetuar dhe për ndëshkuar korrupsionin e qeverisë së Tiranës. Pikrisht sa po ne kemi marrë këtë vendim, është ky veprim i drejtë për drejtë i prokurorisë posaçme dhe gjykatës posaçme me urdhër të qartë. E theksoj, veprimi që ju sapo konstatuat këtu ishte në shkelje të hapur të kushtetutës. Sqaruam për fajtësit e policisë dhe drejtësisë në policisë që rruga është vetëm në përmjet kuvendit. Çdo gjë tjetër është antikushtetuese. Ajo është rruga, është kuvendi që merë shqyrtim, vendi e një deputetin, merë vendimet kuvendit dhe më pas vazhdojtë më tepër.
do gjë tjetër do të vendosë edhe me sikur dhe vetë deputeti Sali Berisha, kryetari i Partisë Demokratike, të pranonte këtë procedurë, kjo do të legalizonte një shkelje kushtetuese për qytetarët në dëm të çdo deputeti të kësaj legislature dhe edhe më parë. Ne jemi të vendosur që jo vetëm të luftojmë fort kundër kësaj show dhe këtij agresioni politik, por ne kemi bërë çfarë. Kjo nuk e devion aksionin që tashmë është marrë një vendim. Ne do të luftojmë fort për rikthimin e demokracisë në këtë vend. Përndryshe, shqiptarët nuk kanë asnjë shansë. Sigurisht Edi Rama do të përpiqet që të dërmojë opozitën në çdo formë, kjo nuk ka përndryshe. Përdorimi prokurorisë dhe i gjykatës në shkelet të kërkurës, sigurisht, është një dëmi madh që i bëhet drejtësisë dhe asaj që tentoi të quash reformë drejtësisë, por tashmë është një çështje produktive. Zoti,